Kontesti e emrit vazhdon të jetë kusht për Maqedoninë për vazhdimin e rrugës euroatlantike. Për të marrë ftesë për antarësim në NATO, Maqedonia përveç realizimit të reformave duhet të gjej edhe zgjidhjet të përbashkët me Greqinë për çështjen e emrit, kështu porositi ndihmën sekretari i përgjithshëm i NATO-s Tajan Ildem. Bashkëpunimi rajonal është thelpsor nëpërmjet zgjidhjes së problemeve me fqinjet. Me luajtjen e rolit aktiv në iniciativa si Karta Adriatikut, tashmë po bëhen një faktor prodhues i sigurisë dhe stabilitetit. Jam i kënaqur që shoh qeverinë të zgjidh problemet e së kaluarës, ti trajtojnë me seriozitetin që meritojnë. Ministri i jashtëm Nikola Dimitrov theksoi se ka bindur ambasadorin e NATO-s se qeveria e re do t'i dyfyshoj përpjekjet reformuese dhe se aktivisht punon në largimin e të gjitha pengesave apo në një mënyrë detyrat e dhëna nga samiti aliancës në Varshavë. Me ndihmën sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, Ilde, u morëm vesh të punojmë së bashku në rritjen e dukshmërisë së Maqedonisë në NATO dhe të NATO-s në Maqedoni. Biseduam edhe për rritjen e projekteve për bashkëpunim në sfera të ndryshme. Është e qartë se na pret shumë punë edhe në shtëpi, por edhe bashkë me NATO-n që ta kompenzojmë kohën e humbur dhe ta kthejmë Maqedoninë në rrugën e integrimit të sigurt në aliancë. Zëvendës kryeministri për çështje evropiane Bujar Osmani shpreson se Maqedonia do të merr datë për fillimin e bisedimeve. Maqedonia do të përfundojë detyrimet e veta sa i takon procesit reformues në mbylljes së planit 369, në mbylljes së pjesës legjislative të Ohrit duke avancuar çështjen e përdorimit të gjuhës, por edhe adresimin e çështjeve të hapura. Nëse ne realizojmë, shpresojmë që edhe Bashkimi Evropian do të realizon nëpërmjet dhënjes së rekomandimit pastër, po pse jo edhe sa më shpejt të jepet datë për fillim bisedimeve. Osmani në takimin që sot e realizoi me zëvendës ministrin e punëve të jashtme estoneze Matti Maasikas, gjithashtu theksoi se Republika e Maqedonisë me optimizëm shikon në kryesimin me Këshillin e Bashkimit Evropian.